këtë kartë është thelbësor jo vetëm për sigurinë e Kosovës, por edhe për stabilitetin e gjithë rajonit. Kosova ndonë se është shtetë i ri, ka treguar përkushtim ndaj paqes dhe bashkëpunimit dhe përbën një faktor kontribues për sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Të dashur miq, iniciativa SBA Karta e Adriatikut ka treguar ndër vite me radhë se është një instrument i fuqishëm dhe efektiv për promovimin e paqes, sigurisë dhe bashkëpunimit midis vendeve tona dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jam i bindur se edhe në të ardhmen ajo do të vazhdojë të kontribuojë në integrimin e mëtejshëm të rajonit tonë në familjen euroatlantike.